Përshëndetje të nderuar shikues, ja ku po ritakohemi sërish, po e fillojmë këtë javë, po e fillojmë këtë muaj së bashku në gjurmët dhe në fakt si çdo ditë tjetër nuk dalim nga ai koncepti, nga tradita jonë, ne do flasim mbi çështje që prekin popullatën. Në fakt, kjo për cilën do flasim prek një pjesë të popullatës, nuk është shumë e përgjithshme, por gjithsesi prek në një formë tjetër, prek në gjuhën në cilën ne përdorim në rrugën zyrtare, flasim në institucione, në punë kështu me dhe sidomos kur bëhet fjalë me juridikun. Diçka që unë kam mësuar në juridik është që e kuptuam apo se kuptuam ne çdo ditë bëjmë kontrata, çdo ditë i kemi punë juridike, mirë po jo gjithmonë e kuptojmë atë. Dhe në fakt, a do të ishte më mirë që gjithë ata të cilët në mënyrë profesionale bëjnë punën e tyre, qoftë si avokat, qoftë si notar, po më pas për të arritur edhe gjykatës e prokuror, të kalojnë një test i cili është shumë i rëndësishëm, shumë krucial në karrierë, edhe në gjuhën shqipe. Për momentin, testi jurisprudencës, ashtu siç quhet, kalohet vetëm në gjuhën maqedonase, provimi me tipen vetëm në gjuhën maqedonase dhe për gjithë studentët të cilët kanë studiuar në gjuhën shqipe dhe tashmë duhet ta marrin këtë test, bëhet një kalim shumë i rënd, le të themi kështu, mu për shkak të terminologjisë. Në fakt, ditëve të fundit është bërë publike edhe një peticion nisur ko më parë, por edhe tani edhe me iniciativë të studentëve, ne për gjithë këtë do të flasim edhe me iniciuesin, por edhe më gjërë. Në fakt, ky peticion ka për qëllim që institucionit të njohin të drejtën e studentëve shqiptar që provimin e jurisprudencës ta kalojnë në gjuhën shqipe. Me mua këtu në studio do të jetë me Vlana Ademi që do të na bashkangjitet vetëm për pak, por ne kemi këtu Albana Metaj, profesoresh universitare. Mirë se na erdhët, profesoresh. Përshëndetje era, mirë se ju gjeta. Këtë që secili nga ne bën kontrata çdo ditë dhe ne bëjmë punë juridike, nga ju e kemi. Po, ne jemi apo nuk jemi të vetëdijshëm, okej, ne juristët jemi shumë vetëdijshëm, po gjithë të tjerët që nga mëngjesi deri në mbrëmje jemi në mënyrë konstante të rrethuar nga ato që ne i quajmë punë juridike ose veprime juridike, jemi apo nuk jemi në dieni, të mirë fill për këtë. Thënë, gjatë gjithë ditës, gjatë gjithë jetës tonë, ne jemi në vazhdimsi të rrethuar nga veprimet juridike, qoftë ato më të thjeshtat, jo formale, të përditshmet, me gojë, shitblerjet më të zakonshme, deri tek ato më të komplikuarat, më të vështirat, me vërtetim notarial të nënshkrimeve tjere për cilat sigurisht pastaj që jemi të vetëdijshëm. Jeta jonë është e rregulluar nga ligji në mënyrë të detajuar dhe konstante, kështu që jemi shumë të lidhur ngushtë me ligjin, jo vetëm ne juristët, po gjithë popullata në përgjithësi. Provimin e jurisprudencës nuk e njohin shumë, le të themi, ata të cilët nuk janë të profesionit s'kan ndoshta edhe pse ta dinë si provim, mirë po nëse shohin shumë filma, bar exam është shumë i famshëm në Amerikë. Ju e keni kaluar këtë, keni kaluar para ca viteve, më thoni një herë si ka qenë ndjenja, sepse këtu masa thotë që është shumë stresues. Po, ka pak dallim provimi imi përpara 20 plus viteve në Shqipëri me provimin që shoh që mbajnë studentët e mi pasi përfundojnë në Maqedoni. Ndjesia është e ndryshme, në kohën time, po them vitin e largët 2005, nuk ishte stresues, ishte relativisht i lehtë për një student juridiku, si puna ime kishte mbaruar 5 vjet juridik, 300 EKTC kredite, kështu me radhë, relativisht ishte i thjesht, kishte 2 pjesë, fillimisht me shkrim, pastaj me gojë e kështu. Po thjeshtësia më e madhe besoj se ishte që unë mbajta provimin tim në gjuhën anëtare dhe Shqipëri nuk ka asnjë dilemë se cili do të jetë provimi i jurisprudencës, çfarë gjuhë do të jetë, nuk i kishim të vështirësi. Por e shoh edhe jam e vetëdijshme që studentët tanë të fakultetit tonë edhe të gjitha fakulteteve që mbajnë mësim në gjuhën shqipe hasen me vështirësi të shumta reale, praktike në dhënien e provimit të jurisprudencës, vështirësi terminologjike, jo përmbajtësore, sepse unë jam e bindur që studentët tanë kanë një formim të jashtëzakonshëm, shumë të mirë, do të thënë kemi student të shkëlqyer, shumë të përgatitur në të gjitha drejtimet, në të gjitha degët, të cilat janë pjesë e provimit të jurisprudencës, mirë po sfida me madhe e tyre, jo për fajin e tyre, është pikërisht gjuha në të cilën bëhet provimi i jurisprudencës.
sepse sa do të përgatitur t'jen, përsëri ka vështirësi të shumta për të tranzituar kaq shpejt nga një gjuhë me cilën ti ke mësuar për 5 vjet, 300 kredi duhen si rregull zakonisht për të mbajtur provimin e jurisprudencës, edhe të kalosh menjëherë të bësh një tranzicion në një gjuhë tjetër, në një lëmi kaq të vështirë dhe komplekse në të folur, në të shkruar, në argumentimin e vendimit, në argumentimin e rasteve që t'jepen në provimin e jurisprudencës për të shqyrtuar, pra është një sfidë më vete, zotrimi dhe mjeshtëria e gjuhës. Kjo sigurisht jo paraqet vështirësi për studentët tanë dhe thash jo për fajin e tyre, po për shkak të aftësive të jashtëzakonshme gjuhësore që duhet posedoj çdo jurist. Do të thënë duhet të kesh aftësi në nivelin e gjuhës anëtare, që jo të gjithë i kanë këtë aftësi në një gjuhë tjetër dhe s'mund të presim që t'i kenë. Në fakt, tash më bëjnë dekada që nxënësit shqiptar, kur vendosin për të studiuar në një drejtim, studiojnë në gjuhën e tyre anëtare, dhe juridiku është një prej drejtimeve mjaft të famshme që studentët mund ta zgjedhin në gjuhën anëtare. Duke qenë se ju jeni pjesë që nga viti i parë i përgatitni studentët, sa është e lehtë të mësohet në gjuhën anëtare dhe sa ndoshta do të kishte qenë sfidë për gjithë shqiptarët që mësojnë në gjuhën maqedonase ose do të mësonin në gjuhën maqedonase, a do të bënte kjo dallimin edhe në sukses edhe në kualitet? Realisht, unë kam pas eksperiencën time këtu në Maqedoninë e Veriut si mësimdhënëse, kam pas vetëm me studentë shqiptarë që mësojnë në gjuhën shqipe dhe nuk kam pas në një rast të studentëve shqiptarë që nga mësuar në maqedonisht, për shkak se, siç e dini, në universitetin tonë mësimdhënia ofrohet si në gjuhën shqipe ashtu dhe në gjuhën maqedonase. Për çudinë time, kam pas raste të kundërta të studentëve maqedonas që kanë zgjedhur të mësojnë në gjuhën shqipe në kampusin tonë në Tetov. Mirë po, studentë shqiptarë që e kanë pas mundësinë të mësojnë në gjuhën shqipe dhe të kenë zgjedhur të studiojnë në gjuhën maqedonase, realisht në këto 15 vjet të mësimdhënies time në këtë universitet unë nuk kam pasur. Praktikisht mendoj që është shumë e thjeshtë të mësosh në gjuhën anëtare dhe siç thash në këtë profesion kaq specifik që kërkon shkatësi të jashtëzakonshme gjuhësore dhe argumentimi pastaj ligjor është i lidhur ngushtë me shkatësitë gjuhësore e tjerë, me thënë është shumë e lehtë që të mësosh në gjuhën anëtare sesa në një gjuhë tjetër, normalisht. Mirë po, çfarë kam vënure personalisht edhe nga vizitat që kemi bërë me studentët në për gjykata, ne zakonisht e kemi këtë praktikën që studentët ti çojmë në gjykatat në ndjekje instancat të ndryshme gjyqësore të lidhura me lëndët të cilat ti ligjërojnë. Kam vëre një aspekt tjetër, një anë tjetër të medaljes që ka të bëjë me brezat më të rritur, po themi, të gjykatësve që janë praktik, që janë gjykatës në për gjykatat themelore të Maqedonisë. Për shembull, ne kemi qenë shumë shpesh në gjykatën themelore të Tetovës për të ndjekur aty seanca të ndryshme. Unë personalisht ligjëroj të drejtën civile, sendore, kështu që kemi ndjek shpesh seanca civile. Dhe ajo që na ka bërë përshtypje ka qenë normalisht, në seancë ka pas shumë raste kur të gjitha palët, si pala e paditur, si pala paditse, si ne publiku me studentët, po gjykatësi ashtu me radhë, gjithë kemi qenë shqiptarë dhe seanca është zhvilluar në gjuhën maqedonase. Dhe ajo që ka ndodhur në fund është gjykatësi për hir të respektit edhe tjerë na ka përkthyer gjithë seancën aty që ka ndodhur në pika të shkurtra në gjuhën shqipe. Mirë po, kam vënë dhe ata e kanë shprehur, gjykatësi shqiptar kanë shprehur vështirësi të jashtëzakonshme në terminologjinë shqipe. Ata i përkthenin rastet aty që kishte ndodhur për studentët e tjerë, po terminologjia dhe fjalët kyçe ishin të gjitha në maqedonisht për shkak se backgroundi i tyre edukativ, gjithë cikli i tyre, cikli i parë i studive, cikli i dytë, ndoshta edhe në Akademinë për Gjykatës dhe Prokuror,
Pra në gjitha ciklet ata janë trajnuar, kanë mësuar në gjuhën maqedonase, kështu që kemi dy breza të ndarë juristësh në Maqedoninë e Veriut, siç e shoh unë. Janë ai brezi pak më i vjetër, të cilët kanë vështirësi me gjuhën shqipe, dhe janë ky brezi më i ri juristëve, të cilët për shkak të formimit, të edukimit, kanë anën e kundërt, janë të përkryer perfekt në terminologjinë në gjuhën shqipe, por kanë vështirësi të kuptueshme me terminologjinë në gjuhën maqedonase. Është gjithmonë ky tranzicioni nga shkolla në punë edhe në jetë që duhet zbutet. Dhe pikërisht për këtë moment, për të zbutur ky tranzicion dhe që te juristët nuk kupton ky provimi zakonisht, ne do shkëputemi tani për pak, sepse do rikthehemi në studio edhe me iniciuesin e peticionit, por jo vetëm, dhe do flasim më gjerë mbi këtë temë, vetëm pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio. Ja ku po rikthehemi sërish në studio dhe do vazhdojmë të flasim mbi të njëjtën temë. Na është bashkangjitur tashmë edhe ai që këto ditë të fundit është përfaqësuar për opinion publik si iniciuesi i peticionit dhe ati që do t'i drejtojmë gjitha pyetjet. E ka marrë stafetën para me Vlan Ademi, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, ju falenderoj për ftesën era. Me Vlan ke qenë këto ditë të fundit edhe në për online, në për rrjetet sociale, më në fund iniciativat përmes globalizimit edhe teknologjisë po arrinte secili pavarësisht profesionit. Po, kjo është mendoj që gjëja më e mirë e globalizmit që ndodh, teknologjisë që e kemi sot, që secili mund t'i marrë, t'i kuptoj lajmet që janë të bërk në këto ditë. Më thuaj pak se ne vetëm me profesorishën filluam të flasim mbi studimin e juridikut në gjuhën anëtare. Unë dhe ti ne kemi studiuar në gjuhën shqipe dhe e dim se sa lehtësi është të studiosh në gjuhën shqipe juridikun, sidomos ato terminologjitë e rënda që në shqip nuk mbahen mend fillimisht, e lëmë në gjuhë tjetër. Po më thuaj pak si erdhi deri te kjo ideja që të ngrihet një peticion, një iniciativë e tillë. Nuk mund të themi bashkë se ide, po do e quajmë më shumë se një ëndër, që jo vetëm une, po të gjithë qytetarët këtu në vendin tonë kanë që të jenë të barabartë para institucioneve shtetërore. Dhe për drejtimin që zgjodha unë, hapi parë ishte normalisht provimi i jurisprudencës, pasi që ajo paraqit atë hurdhën e parë që ne duhet ta kalojmë për të vazhduar më atje. Tani normalisht sa i fillum studimet e juridikut, nisëm të mësojmë shtat edhe vetë terminologjinë juridike në gjuhën shqipe, që ishte shumë vështirë, edhe e mbaj mend aso kohë ishim ende viti parë, kishim të drejtën kushtetuese me profesorin një ton, edhe ai sicilën ligjërat po na nxite që të marrim një fjalor nga shqipe në maqedonisht që të mësojmë gradualisht, edhe terminologjinë juridike shqipe, edhe atë maqedone, si do na nevojitet më tuqe. Edhe prej aty më lindi ideja që duhet të fillojmë iniciativën që kjo të nisë të ndryshojë. Kjo që s'na duhet gjuha maqedone, normalisht ajo është pasurinë vete, por më lehtë edhe më pak stres për studentët shqiptarë do të ishte sikur të zbatoshte gjuha shqipe. Dhe si ishin fillet e kësaj, sepse kemi edhe një numër të konsiderueshëm të studentëve që kanë nënshkruar dhe janë bashkangjitë iniciativës. Po fillet e kësaj janë të moçme, fillet e kësaj për herë të parë kur ka nisur kjo ka qenë më duket se viti ditë profesoresh, po kur biseduam për herë të parë, kemi biseduar për herë të parë me profesoreshën Albana dhe atëherë isha unë kryetari fakultetit juridik dhe fillova që të merrem pak me këtë iniciativë. Një vit më të qeu u bëra kryetari i parlamentit studentor në UE dhe atëherë nisa të bisedoj edhe me kryetarët e tjerë të studentëve në universitete të tjera. Edhe sikurse bashkërisht e përgatitëm një kërkesë u dërguam institucioneve, por fatkeqësisht nuk morëm as përgjigje nga ata, vetëm përgjigje gjozëtare se po është qyrtojka. Me to që normalisht që mbaroj mandati, por kjo çështje përsëri më mungulit në tru që duhet i vrapojmë kësaj pas, edhe thamë vetëm një mënyrë pak më të zëshëm të bëhemi është që t'i pyesim të gjithë studentët e juridikut se si është qëndrimi i tyre. Edhe fatmirësisht kemi hasur mendoj që një numër goxha të madh, goxha të konsiderueshëm të studentëve të juridikut që janë përgjigjur në mënyrë pozitive peticionit. Sa është numri? Plotësisht janë 385 edhe jam i bindur që po ta kishim mbajtur edhe pak më gjatë të peticion do kishim arritur edhe më shumë, po shkaku që nuk desha t'i pres të fillojmë përsëri ligjëratat, e nisëm prej tani dhe e lam më kaq shumë. Mendoj se është mjaftueshëm për të dhënë një shenjë që duhet diçka të ndryshojë politikës. Po ndoshta edhe versioni online i peticionit do të ishte një iniciativë e mirë, sa ashtu mundet secili të regjistrohet.
Po, ashtu realisht është më lehtë, po esenca ishte që studentët e juridikut të kuptojnë se çka nënshkruajnë, edhe për atë arsye, secili që e ka patë peticionin për studentëve, normalisht që unë nuk mund të jem në të gjitha anët, në të gjithë universitetet, të gjithë para se ta nënshkruajnë studentët e kanë sqaruar se çka kërkojnë dhe që të jetë e qartë ideja pas asaj. Ti për momentin ke vazhdu studimet, apo... Jam në fund të studimeve, jam në vit e 4. Vepron si jurist tashmë edhe pak. Më thuaj pak, me profesoreshën që nga viti 2 e keni diskutu, keni marrë një përgjigje, e dua mendimin e të dyve, sa ishte dëshpëruese përgjigje e marrë nga institucionet në atë kohë, kishte shpresë brenda saj? Atëherë, kjo iniciativë, përpara se të vazhdohet nga Mevlani dhe nga studentët ashtu siç duhet të jetë, ka filluar në kuadër të dekanatit të atëhershëm të fakultetit juridik, dekani i fakultetit profesor Adnan Jashari, bashkë me mua si dekanat i fakultetit, kemi qenë gjithmonë me këtë idenë edhe në mbështetjet studentëve që studentët duhet ta kenë të drejtën që të garojnë në mënyrë të barabartë me kolegët e tyre Maqedonas. Kështu që bëm një kërkesë zyrtare në emër të dekanatit për dhënien e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe, drejtuar në institucionet kryesore, aso kohë mbaj mend kryeministri i parë dhe ministri për sisteme politike dhe marrëdhënie midisbashkësive, në agjensinë për përdorimin e gjuhëve dhe në inspektoratin për përdorimin e gjuhës në Ministrinë e Drejtësisë, por nuk morën përgjigje zyrtare as pak. Kërkesa u drejtua zyrtarisht, u drejtua 2-3 herë dhe mbasaj iniciativën e morën studentët, sepse këta janë më të zëshëm, janë më prezent, edhe zëri tyre duhet të dëgjohet më shumë se sa ne. Besoj se ende shqyrtojnë iniciativën përpara 3 vjetësh ka qenë, sepse po shifja datën, ka qenë 9 shkurti 2023-shit, 3 vjetë më vonë ja ku jemi me të njëjtën gjë. Me të njëjtën problematikë. Përgjigje keni marrë për këtë peticion të ngritur ose jo? Përgjigje zyrtare jo. Përgjigje zyrtare ende jo vetëm nga ky peticioni, po as nga iniciativa e parë që ka marrë si në kuadër të parlamentit studentor, as ju besoj që keni marrë një përgjigje zyrtare, domethënë gjithmonë ka qëndruar në heshtje gjithçka. Dhe shpresoj të paktën këtë herë të na japin ndonjë arsye, sepse nuk na kthejnë përgjigje, se është absurde të lësh studentët të presin, e ti të mendosh për një të drejtë që e kemi legjitime. Nuk jemi të kërkuar të na ndryshohet diçka, jemi të kërkuar të plotësojmë dhe të veprojmë sipas ligjit. Planifikon Mevlan të marrish të hysh në rrjedhat e provimit të jurisprudencës? Pasi të kryej studimet? Besoj se po. Shpresoj të jetë deri atëherë në gjuhën shqipe. Po të vazhdon të jetë në gjuhën maqedone? Po përsëri do hym se nuk besoj se duhet të jetë ndalesë kjo që është në gjuhën maqedone, edhe të ngelim pas studentët shqiptar. Stash normalisht do kush mund të marrë shembull nga unë dhe të bojkotoj edhe ai provimin e jurisprudencës, nuk mendoj se është zgjidhje reale, edhe se kemi diskutuar këtë me profesoreshën Albana. Profesoreshë Albana tha që është më mirë që edhe nëse është në gjuhën maqedone përsëri të hyet dhe të përkryheni në mënyrë profesionale, që në mënyrë më profesionale të japim, të ngritim zërin për këta problematika dhe mos të ngelim pas, mos e lëmë veten pas. Pra bojkoti profesoresh nuk do të ishte ndoshta zgjidhja më e mirë sipas juve. Jo, bojkoti nuk është zgjidhje, sidomos në këtë rast, sepse bojkoti bën dëm vetëm studentëve shqiptar të drejtësisë, për shkak se siç e dim gjithë ne që jemi juristë këtu, provimi i jurisprudencës është kyç, është parakusht për të gjitha profesionet e të lidhura me drejtësinë në vend. Duhet për të vazhduar më pas si noter, si përmbarues, për të vazhduar qoftë edhe akademin për gjykatës dhe prokuror, për avokat patjetër. Pra gjitha pozicionet kyçe të juristëve të arshëm, të lidhura me profesionin e drejtësisë, janë të lidhura ngushtë me provimin e jurisprudencës. Kështu që bojkot jo, sepse bojkoti nuk është në të mirën e studentëve shqiptar, por ngritje e zërit për trajtim të barabartë, po. Për start të barabartë, po themi. Po, kur bëj fjalë tek starti, ne me profesoreshën shumë pak e prekëm në fillim këtë temë, diçka që është e pa evitueshme është procedura pastaj, praktika, deshëm apo nuk deshëm, është e tëra në gjuhën maqedonase, dhe dikush mund thonte, po
ju ashtu se ashtu do ta përdorni gjuhën maqedone, sepse të mos e mësoni edhe me provimin e jurisprudencës. Cilat do të ishin aspektet pozitive dhe negative të kësaj? Po kjo është një thik me dy teja, unë do kisha thënë për ata që thuan kështu, pasi që duam mos duam do punojmë në gjuhën maqedone, atëherë pse të mësojmë në gjuhën shqipe? Pse kemi luftuar atë për universitetet në gjuhën shqipe? Në qoftë se kështu do punojmë në gjuhën maqedone. Mendoj që kjo duhet të shërbejë më shumë si një katalizator edhe për juristët e tjerë, edhe për ata që janë në punë, edhe për avokatët, noterët, gjyqtarët, prokurorët, për të gjithë që të nisin të kërkojnë që të fillojë zbatimi i gjuhës shqipe në mënyrë institucionale, ashtu siç e parashë ligji, dhe të mos ngel ajo ashtu siç ka ngel që sa vite. Besoj se ka mbaruar ajo koha dhe duhet të vijë dita që të fillojmë të luftojmë dhe të ndryshojë diçka këtu. Pra, kjo është, le të themi, hapi i parë për përdorimin e gjuhës shqipe edhe në institucione. Normalisht, nuk mund të filloj sistemi gjyqësisë të funksionojë në gjuhën shqipe, në qoftë se provimi i jurisprudencës ende nuk e ka në gjuhën shqipe. Provimi i jurisprudencës mendoj që është gjë më e lehtë që mund të fillojë. Nuk ka ndonjë filozofi të madhe që duhet ta shqyrtojnë e ta mendojnë politikanët e ministrat se si do ta përpunojnë. Është shumë e thjeshtë. Dhe mendoj se është arritshme, Fakulteti i Drejtësisë edhe te kërkesa që e bën atëherë shumë mirë kishte cekur që japin në dispozicion burimet e tyre profesionale që të ndihmojnë ministrinë të jep këtë provim jurisprudencës në gjuhën shqipe. Por edhe ata nuk morën përgjigje, dhe më thënë nuk besoj se është mungesa tek burimet profesionale, por është vetëm tek vullneti. Edhe ne mendojmë që me kanë të këtij peticionit nxisin pak vullnetin e tyre se diçka duhet të ndrojë dhe nuk mund të vazhdojë kështu. Në kuadër në fakt të komisioneve vlerësuese në provimin e jurisprudencës, ne kemi edhe profesor tanë që na kanë ligjëruar neve dhe janë shqiptarë dhe unë di shumë histori që profesorët u ndihmojnë studentëve sidomos me ndonjë fjalë nëse sy kujtohet në moment. Kjo tregon mjaft ndoshta edhe për këtë momentin që ne me të vërtetë na duhet. Nevojitet, normalisht nuk e ke, si thënë, nuk e ke gjunën, e kupton, gjuamtarën normalisht që e ke më lehtë të shprehësh edhe besoj se secili student shqiptar është në disadvantazh në provim të jurisprudencës në krahasim me një student maqedon që hyn në gjuhën maqedone. Dhe edhe pse për shembull ja kemi pat profesor Adnani që ka qenë që është ndoshta edhe në komision, edhe ai më ka treguar shpesh historie që u kanë ndihmuar studentëve, po dona të thotë që kjo nuk është zgjidhja që t'i ndihmojmë. Studenti duhet ta ketë të drejtën, ai nëse doj mund të i përsëri në gjuhën maqedone. Po unë duhet të jem ai që e zgjedh, a të hyj në gjuhën shqipe apo të hyj në gjuhën maqedone, e jo të ma diktoj dikush. Dhe në fakt kjo është momenti kur ndoshta zëri të rive lufton për drejtësi dhe ne shumë shpesh kemi parë që iniciativat të studentëve kanë korrur suksese më shumë ndoshta se sa iniciativat të rriturve. Do vazhdohet kjo rrugë? Normalisht që po, kemi plan, do më thënë hapat e radhës në qoftë se shumë që ndë e shqyrtojnë, do jetë që ta dërgojmë te koda e lartë ose CS këtu në Shkup, edhe në Këshillin Evropian në Strasburg. Shpresojmë që edhe e kam biseduar me disa ambasadorë të jashtëm këtë çështje. Ato gjithë kanë shprehur një, nuk e di si ta them, po e kanë përkrahur shumë, e kanë mbështetur shumë këtë iniciativë. Dhe është dukur shumë diçka ferë të kërkohet nga ana e studentëve. Se tani të shohim edhe në numër, nuk janë edhe pak 385 studentë. Këta janë administrata, janë gjyqtarët, janë prokurorët e së ardhmës. E këta të gjithë kërkojnë një gjë të njëjtë. Shpresoj politika dhe këta figurat që janë në këta pozicione që kanë në dorë këtë çështje të reflektojnë dhe të veprojnë. Në fakt, kur ta shohim në fund të ditës nuk janë 385, sepse ne dimë që numri i fakulteteve juridike është mjaft i lartë edhe në gjuhën shqipe. Besoj që numri do të ishte shumë i lartë, profesoresh, nëse do të pyeteshin ndoshta secili veç e veç, Sigurisht që po, por unë sa e di, Mevlani ka pas një kohë relativisht të shkurtër në dispozicion për të mbledhur këto në shkrimet edhe për ta paraqitur peticionin. Sigurisht që do ishin mbledhur mbi 1000 firma vetëm në fakultetin tonë të drejtësisë në 2 kampuset, nëse do t'i merrje gjithë studentët nga viti i parë në të katërtin, edhe akoma dhe më tej në Universitetin e Tetovës e tjerë. Po, koha ka qenë e tillë, mund të shtohen këto në shkrime, nuk e di, të jetë i hapur për në shkrime edhe më tej. Rëndësi ka pesha e kërkesës studentëve në këtë rast, më shumë se sa numri në shkrime, se në shkrimet janë aq, por mund të ishin shumë më tepër se aq. Realisht, gjithë studentët shqiptarë në Maqedoninë e Veriut që studiojnë juridik, nuk kanë asnjë arsye pse të mos jenë mbas këtij peticioni.
është kërkesë shumë e rëndësishme jetësore për studentët, sidomos siç thash për të bërë sa më të butë këtë tranzicionin nga bankat, nga auditoret, studentarët në tregun e punës edhe në jetën reale, ku unë nuk jam kaq entuziaste sa me Vlani për shkak të viteve të punës që kam brava meje. E shoh që në praktikën gjyqësore do të jetë shumë e vështirë që të zbatohet dygjuesia në Maqedoninë e Veriut, për arsye nga më të ndryshmet, për arsye edhe politike, edhe intolerance, edhe të konflikteve midis bashkësive që ekzistojnë në Maqedoninë e Veriut, që ne i dimë gjithë. Ju e dini që ligji për përdorimin e gjuhëve ka qenë ligji më i kontestuar në historinë e Maqedonisë së Veriut, me 18 nene të tij të cilët janë kontestuar në gjykatën kushtetuese, me fillim shumë të rëndë, shumë të vështirë kishte ky ligj në momentin e parë kur presidenti atëhershëm Gjorgji Ivanov refuzoi ta nënshkronte ligjin, dhe është një ligj i cili kaloi pastaj në parlament me shumicë të deputetëve të pranishëm pa u dekretuar nga presidenti. Është një ligj i cili vazhdon të kontestohet në gjykatë kushtetuese me iniciativa të njëpasnjëshme, të përhershme, nga ana e shumë entiteteve, nga ana e shumë bashkësive, jo vetëm nga ana e maqedonasve. Në praktik gjyqësore, në gjykatat tona, seancat gjyqësore mbahen në gjuhën maqedonase, megjithëse ligjet procedurale nuk e pengojnë përkundrazi e mundsojnë zbatimin e dygjuesisë në ato zona në të cilat mbi 20% e popullsisë, për shembull, është shqiptare. Mirëpo kjo nuk ndodh as në Tetov, ku shumica dërmuese është shqiptare. Unë e thash pak më parë shembullin në rastin konkret, në gjykatën themelore të Tetovës nuk zbatohet. Por gjykatësit kanë të themi justifikime praktike për mos zbatimin e ligjit, që edhe qëndrojnë. Janë sepse duhet të ketë përkthim simultan, në mënyrë që seanca të mbahet në 2 gjuhë, siç ndodh për shembull në Kosovë, me zbatimin perfekt të gjuhës shqipe dhe serbe atje, në çdo seancë, kudo të dyja gjuhët janë të barabarta, megjithëse ne dimë që popullsia serbe në Kosovë nuk është në nivelet është larg niveleve të përqindjes së shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, megjithatë atje 2 gjuhët janë të barabarta. Në Maqedoni nuk e kemi barazinë e gjuhës shqipe me gjuhën maqedonase, ne jemi larg kësaj. Kemi një zbatim të gjuhës shqipe në ato territore ku shqiptarët janë mbi 20% e popullsisë, mirë po siç po e theksoj, në seancat gjyqësore gjuha shqipe nuk zbatohet, për çështje nga më të ndryshme. Çështjet e vërteta nuk janë këto, janë të tjera, por çështjet praktike janë mungesa e mjeteve teknike për përkthimin simultan, mungesa e përkthyesve, mungesa e mjeteve financiare për përkthim të menjëhershëm simultan nga njëra gjuhë në tjetrën, ashtu siç duhet të ndodhi sipas ligjit, sepse ligji e thash, të nuk e pengon. Kështu që unë jam pak skeptike për të ardhmen dhe për atë se sa do të vlerë realisht në të ardhmen shqipja në praktik studentëve tanë, mirë po kjo është shumë e vlefshme për të tranzicionin nga bankat, nga auditoret, drejt jetës vërtet implementimit të dijeve në praktik, për shkak se terminologjia juridike është shumë e vështirë, është thash, do një zotrim perfekt të gjuhës, dhe pastaj edhe nëse do të ngelet ky status quo, kjo gjendje që kemi deri tani me përdorimin e shqipes, studentët pastaj avash me kalimin e kohës do ta mësojnë terminologji në maqedonisht, sepse nuk çalojnë tek dia, por tek terminologjia në një gjuhë tjetër që nuk është e tyrja, që është shumë reale si munges, edhe është e pritshme. Nuk mund të presim nga këta që ta dinë perfekt terminologji në një gjuhë tjetër në të cilën nuk kanë mësuar. Në fakt, gjuha juridike është si të mësosh një gjuhë tjetër, një gjuhë të huaj, të tretë. Një gjuhë e tretë brenda kësaj gjuhë, po, një gjuhë e dytë brenda kësaj, po. Se mos fusim aty dhe terminologjinë latine, dhe terminologjinë në shqip, dhe nëse i shtojnë saj dhe terminologjinë në maqedonisht. Do kemi studentë juridikët. Është e rëndë si terminologji, po është e bukur, duhet ta duash juridikun që të bëhesh jurist.
Pikërisht, në fakt, këtë moment shumë shpesh e harrojmë tek juridiku, sepse juridiku dhe ekonomiku janë dy fakultete që nuk di ku të shkosh zgjedh njërin der, por në fakt juridiku e ka një magji brenda. Mevlan, ti kthehemi edhe pak peticionit dhe ne do ndajmë edhe pak më shumë kohë më pas edhe për t'u zgjeruar. Sa kohë do presim nga institucionet që ta dinë edhe ata sa afat kanë? Do presim 2 javë. Nuk presim fare, mëse kam pritur 2 vite, po do presim edhe një, pësoj se pak të 2 javë, të marrim ndonjë përgjigje. Normalisht edhe aty shkon pak kohë ta bisedojnë. Shpresoj që bisedojnë, se mos do shtetën se kanë dëgju fare. Po, besoj se do japim pak kohë para se të marrim ndonjë veprim ose hap tjetër dhe do shohim se si do shkojë. Unë do i them të kthej pak të profesoresha që tha, për atë se është skeptike, të gjithë jemi skeptik që gjuha shqipe do na shërbej, po diku du të fillohet edhe diku du të ndryshoj. Se ka sa gjenerata me radhë që kryjmë fakultetin juridik, edhe këtë problem ngelet i njëjti, zbatimi i gjuhës nuk është aty ku duhet të jetë, edhe shpresoj të ndryshojmë. Ndërsa e bën Kosova, du ta bëjmë edhe ne, ndërsa nuk kemi vendi vetëm që kemi 2 gjuhësi, ka shtete në botë që kanë nga 3-4 gjuhë zyrtare, jo vetëm 2 si këtu të ne, dhe shpresoj të arrijmë qëllimit. Ke dëgju raste ose di raste ku ndoshta kanë refuzuar për të hyrë në procesin e jurisprudencës vetëm për shkak gjuhës? Normalisht kolegë që janë vitëm që më të generata më të mëdha se ne, se une, ka shumë prej tyre që fare nuk as që mendojnë të vazhdojnë të hyjnë në provimin e jurisprudencës, apo të vazhdojnë karrierën e tyre profesionale në akademinë, apo të vazhdojnë për të punuar si avokat apo si notar, shkaku i provimit të jurisprudencës se nuk ka merr mendja që ta japin, shkaku që është në gjyq tjetër, edhe vjen më mirë të qëndrojnë në atë comfort zonën e tyre dhe të mos dalin prej saj dhe të rinë në atë vendin e punës ku janë. Edhe kjo në një long term, në një kohë më të gjatë, besoj se do i sjell dëm faktorit shqiptar këtu tek ne, se duke filluar kështu të upim një numër të madh të studentëve që nuk përkryen në mënyrë profesionale, besoj se do upim një zë të rëndësishëm në institucion të rëndësishme. Nëse mund të ndërlidhem me këtë pyetje, sepse isha duke ardhur për tek ju dhe pash një studentin tim që po vinte në zyrën e tij të avokatisë në këtë ndërtesë dhe e pyeta a e ka marrë provimin e jurisprudencës, më tha jo, punon në licencën e të vllajt, është ndihmës në firmën e të vllajt, ka qenë një student i shkëlqyer, ekstremisht i shkëlqyer, i cili heziton të hyjë, siç më shpjegoi para pak, të hyjë në provimin e jurisprudencës për shkak të gjuhës dhe maqedonisht. Dhe kur i tregova se për çfarë isha këtu, tha profesoresh, ju lutem njoftoni. Kur të bëhet provimi i jurisprudencës në gjuhën shqipe, do jemi pari që do shkoj ta jap. Domethënë janë pengesa dhe bariera reale që ekzistojnë këto, edhe për studentët e shkëlqyer, sepse siç thash, studentët tanë kanë përgatitje të jashtëzakonshme, por në gjuhën shqipe që ndryshon. Edhe në inspektoratin për zbatimin e gjuhës, edhe për agjencionin për përdorimin e gjuhës shqipe, ku i dorëzova peticionin, ata menduan që kërkojnë nënshkrime. Të dinë të dyja rastet menduan ta nënshkrijnë. Tash është vetëm nga studentët, tash ka marrë vetëm të arkivoj që duhet tregoni drejtorëve. Edhe ata ishin shumë entuziastë dhe ishin shumë të lumtur që kishin nisur diçka këtij nga ana e studentëve, dhe ata mezi pritishin tani qoftë se bëhet, edhe se punojnë në këta institucione të kyç, thanë se qoftë se bëhet, ne do vazhdojmë të vazhdojmë procedurën tonë për tek provimi i jurisprudencës. Më thoni peticioni ishte në gjuhë shqipe apo maqedone që dorëzohet? Ishte tek agjencioni e inspektoratit dhe tek qeveria, jo, tek agjencioni, inspektorati dhe tek Ministria e Drejtësisë, mu lejuat ta dorëzojnë në gjuhën shqipe, tek Kuvendi i Republikës së Maqedonisë dhe tek Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk më lejuat ta dorëzoj vetëm në gjuhën shqipe. Normalisht që unë revoltova aty dhe thash, çfarë arsye nuk më lejohet ta dorëzoj në gjuhën shqipe në arkivin e juaj. Nuk kishin arsye, tha neve na duhet maqedonisht dhe si maqedonisht ose nuk japin vull. Kështu që u detyrova të kthej të nesërmën me një përkthim në gjuhën maqedone dhe të dorëzoj. Që ishte shumë diçka interesante, se ne jemi të luftuar për zbatimin e gjuhës shqipe dhe ti në hapin e parë ngec. Hapin e parë ngec që tregon shumë drejt se sa pas jemi nga ajo që duhet të jetë. Ne do vazhdojmë këtë bisedë, do bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi për ta vazhduar këtë bisedë dhe për ta zgjeruar pak më shumë edhe për studentët.
Ja ku rikthehemi sërish në studio dhe vazhdojmë të flasim mbi iniciativën për të bërë provimin e jurisprudencës edhe në gjuhën shqipe, më saktësisht që edhe studentët të cilët kanë përfunduar studimet e tyre deri diplomike, master në gjuhën shqipe të mund të hyjnë në këtë provim në gjuhën shqipe dhe më pas të mbetet rrjedha edhe për procedurën gjyqësore dhe procedurat juridike e kështu me radhë. Ne e ndalëm bisedën mu të hapi parë, pengesa e parë, mirë po du të di cilat kanë qenë ndoshta ato gjërat më të rëndësishme gjatë krejt kësaj rrugë 3 vjeçare tashmë, si në aspektin e studentëve, por edhe në aspektin e këtij peticioni. Vrehet se ne flasim për migrimin shumë shpesh. Mund të jetë ndoshta edhe ky një moment që në anglisht po ta japish këtë provim, ndoshta mund të ishte më e thjeshtë për shkak se gjëratat e reja kanë shumë kontakt me anglishtën. Mendoj që po. Shif, nuk kemi të kërku diçka banale, kemi të kërku një drejt shumë të thjeshtë dhe mendoj se është edhe shumë e thjeshtë e realizueshme. Tani çka presim ne është që të bëhet diçka, të ketë të paktën të shohim një tentativë, se gjatë këtyre 3 viteve as tentativë nuk kemi pa. Domethënë zëri qytetarëve, zëri atyre të zgjedhurve tanë, edhe në një podcast tjetër e kam përmendur, ne kemi 20 e ca deputet ku asnjëri prej tyre nuk e bisedoi fare këtë çështje në provimin e jurisprudencës. Pa marrë parasysh se 3 kryetarë të parlamenteve studentore bën bashkë dhe e kërkuan të njëjtën. Edhe këta i kanë ditë ata, jo se nuk e kanë ditë. Po besoj se edhe kjo ndikon shumë në migrimin e të rinjve, veçanërisht të juristëve, pasi që normalisht me përkrye më të lartë profesionale do hyjë edhe paga e tyre. Do jetë si që tregova rastin parës. Ai po të ishte avokat, do kishte pagën më të lartë se po të ishte vetëm ndihmës. Edhe këto të gjitha ndikojnë në këtë faktor të migrimit të rinjve. Domethënë kjo është një hap në atë drejtim të ndalimit të migrimit të rinjve, që është një problematik shumë e madhe për vendin tonë këtu. Dhe jo ndoshta vetëm e juristëve, por edhe më gjerë, kur ndoshta praktika gjuha shqipe do të futesh në institucione edhe si gjuhë zyrtare dhe secili do mund ta përdorte, mund të jetë edhe një hap më i madh në këtë drejtim. Normalisht ne shpesh kur përpunojmë dokumente, kur përpunojmë proces verbale, gjëra sende të aspektit juridik në fakultet, i marrim shembull nga Republika e Kosovës, nga sistemi gjyqësor i atjeshëm. Edhe po të vjen shumë mirë kur e lexon atë vendim në gjuhën shqipe, në gjuhën tonë ndryshe e kupton atë, ndryshe e kupton kur lexon në maqedonisht, se të lexon në maqedonisht do ta përkthesh në mënyrë simultane në kokë. Dhe ose më fal me vlan në lëndët e mia nga gjykatat e Shqipërisë. Po aty përballet pastaj me terminologjinë e Shqipërisë. Po. Varet. Në lëndët e profesoreshës Albana, në lëndët nga Vlora. Po gjithsesi besoj se nuk jemi vetëm në provimin e jurisprudencës, nuk është i vetmi provim shtetëror që ka këtë problematik. Janë edhe studentët e mjekësisë që besoj se duhet të çojnë në kom, se edhe ata e kanë provimin shtetëror në gjuhën maqedone. Edhe të gjithë studentët të drejtimeve të ndryshme, po të fillojnë të kërkojnë atë që jemi duke kërkuar ne, të bashkangjiten këtij peticioni tonë në drejtimin e vet. Besoj se do ketë shumë peshë edhe të gjithë institucionet relevante do nisin të reflektojnë dhe të punojnë. Ne jemi drejt fundit të bisedës, profesoresh, një mesazh ndoshta për gjithë juristët e rinj, studentët, ata që ndoshta vetëm sa kanë filluar në ujin e juridikut duke notuar. Studentët e juridikut duhet të kenë kurajo, të kenë entuziazëm edhe të besojnë se më mira do të bëhet, mos jenë skeptik si brezat më të vjetër, po themi. Më me eksperiencë, po, falenderit. Por të jenë zëri ndryshimit. Studentët gjithmonë në çdo kohë kanë qenë zëri ndryshimit, edhe vetëm ata mund ta sjellin ndryshimin dhe duhet të kenë besim tek forcat e tyre dhe tek ajo që mund të bëjnë. Mevlan? Unë ju falenderoj njerëz të gjithëve që na përkrahen në këtë iniciativë, edhe njerëz që nuk ishin të fushës, që u shprehin shumë të një gatishmëri të madhe që të japnin zë kësaj iniciative, që është një nga iniciativat e para që gjatë kohë nga ana e studentëve. Më thonë për vete kam marrë iniciativën e fundit studentore të studentëve shqiptarë këtu në vendin tonë dhe shpresoj që të arrijmë diku, të arrijmë qëllimin tonë, generatave pak më të pjekura, me eksperiencë. Me eksperiencë. Do ju kisha thonë të mos u lënë gjithë barën studentëve, se ne jemi mësuar ndryshimin ndikar gjithmonë nga studentët, e ju pak a shumë rini,
E kemi bërë iniciativën që në 2023 shënca me rastin konkret. Jo, flas për gjeneratën eksperiencë, u bëj thirrje edhe atyre të na bashkangjitën kësaj iniciative dhe çfarë do lloj iniciative studentare që është e drejtë. Unë ju falenderoj të dyve që ndatë kohë sot edhe erdhët në emision. Shpresoj që herë në ardhshme të flasim në momentin kur më jurisprudenca të jetë në gjuhën shqipe. Shpresojmë Shpresoj të na ftosh edhe atë. Faleminderit. Faleminderit shumë.